Mirë se po takohemi shikues të nderuar. Në këtë epizod të dosjes historike, do të flasim për jetën e veprimtarit Shaban Pulluzha. Pse u burgos ai dhe gjithë familja e tij nga bulgarët? Pse u detyrua të shkojnë në Shqipëri dhe u takua me Ahmet Zogun? Si u doli në ndim shqiptarve të Sanxhakut të pazarit të ri? Cila ishte veprimtaria e tij gjatë luftës së dytë botërore? Këto e shumë detajet e tjera të jetës dhe veprës së Shaban Pulluzhës do t'i trajtojmë në kuadrë të emisionit Dosja Historike. Në konferencën e ambasadorëve në Londër në vitin 1913, më shumë se gjysma e territorit të Shqipërisë mbeti jashtë kufive të saj, përfshirë Kosovën, Maqedoninë, Janinën dhe një pjesë të madhe të Malit e Zi. Dy vjet pas luftrave ballkanike, Evropa përballet me luftën më të madhe të ndodhur ndonjëherë. Lufta e parë botërore ose ndryshe lufta e madhe. Serbia dhe Mali i Zi u detyruan të tërhiqen nga Kosova dhe viset e tjera shqiptare dhe në vend të tyre erdhen pushtuesit austro-hungarez dhe bulgar. Zona e pushtimit austro-hungarez e përfshiu Mitrovicën, Vushtrinë, Drenicën e poshtme, Pejën, Istogun, Gjakovën, Plavën, Gucin, Tivarin dhe Ulqinin. Ndërkaq zona e pushtimit bulgar përfshinte Podojevën, Prishtinën, Kostivarin, Strugën, Tetovën, Dibrën, Kërçovën, Ohrin dhe Prespën. Ndërmjet pushtuesve të trojeve shqiptare kishte dallime të dukshme, përderisa pozita e shqiptarëve gjatë pushtimit serbo-malazez ishte skajshmërisht e rëndë, në kohën e pushtimit austro-hungarez situata ishte më e favorshme. Austro-hungarezët u anjohën shqiptarëve të drejtën e vetë administrimit lokal dhe të zhvillimit të kulturës kombëtare. Kurse në anën tjetër, pushtuesit bulgar nuk u anjohën shqiptarëve asnjë të drejtë kombëtare e njerëzore. Një pjesë e Kosovës gjatë luftës parë botërore u përfshi në zonën austro-hungareze të okupimit dhe mund thuhet se trajtimi i popullsisë shqiptare të Kosovës nga ana e autoriteteve austro-hungareze ishte më korrekt, më i mirë. Austriakët patën në mirëkuptim në thjesht në ruajtjen edhe në respektimin e disa vlerave identitare të shqiptarëve, gjuhës, kulturës, traditës, madje lejuan edhe funksionimin e disa shkollave në gjuhën shqipe. Krejtë kundërta e kësaj sjellje ishte, domethënë, sjellja e okupatorëve bulgar në zonat e, domethënë, të Kosovës dhe juglindore që përfshiheshin në zonën bulgare të okupimit, bulgarët u sollën shumë kesh me popullsinë vendose. Do me thonë, nga gjërat më të leta ishin plaçkitjet, po kishte edhe terrorizim të vazhdueshëm të popullsisë dhe të autoriteteve lokale që ishin, do me thonë, njerës me autoritet kesh trajtuheshin. Via kufitare ndërmjet këtyre dy pushtuesve kalonte në përfshatin Pollush të Drenasit. Këtu jetonte njëri prej veprimtarve të njohur të kohës, Shaban Kastroti, apo siç njihet me emrin e vendlindjes, Shaban Pulluzha. Në këtë periudhë, ky personalitet, i cili tashmë njihej për veprimtarinë e tij kundështuese ndaj pushtuesve të ndryshëm, fitoi autoritet kur reagoi hapur në takimet me autoritetet bulgare ndaj plaçkitjeve dhe maltretimeve që bënin ushtarët bulgar në fshatrat e Drenicës. Ku gjatë në vitin 1917, Shaban Pulluzha, për shkak aktivitetit kundër bulgarëve, burgoset në burgun e Prishtinës, zbashku me gruan dhe vajzën e madhe të tij, ku ka qëndru disa muaj i burgosur, pas e liruhet nga forcat bulgare, ai e merr një aksion kundër forcave austro-hungareze me shkak se të gjitha bakti që kishin kalu vijen kufitore prej zonës bulgare në zonën austro-hungareze, austro-hungarezët i kanë nxënë dhe i kanë vendosur në arrijet e kishës së Devicit ofër Llaushës. Shaban Pulluzha kur kthehet në shtëpi nuk kishte asnjë bakti, e ka marrë një revolë që e ka fshif gruaja e tij, e cila ishte jo aktive, mirëpo sa pa pas me veti për shkak me friguar mikun, i merr edhe dy kushërit vet, arrin me liru baktin, gjatë lirimit baktive
e merr edhe kolin e komandantit austro-hungarez Lak Majstorit, të cilin e merr me veti deri në fshatin Morin, pasi arrin në fusha të Morinës afër fshatit Pollush, e lirën kolin dhe ky është një aksion i madh për kuhën ku Shama Pollusha ka rrit mi liru paktin edhe mi ju këndërvi prap pushtusit, kjo murë një hun në rrithën e Drenicës, po dhe më gjerë, dhe Shama Pollusha kështu si personalitet, si figur, arrit me kryu një rrëthmarë dhe një mbështetje nga popullet. Pas mbarimit të luftës e parë botërore dhe përfshirjes së Kosovës në kuadër të mbretërisë serbo-kroato-slovene, Shaban Pollusha emërohet kryetar komune. Pra, shqiptarët ka marrë pjesë në jetën politike në mbretërinë jugoslave. Sigurisht administrata e re serbe ishte interesuar që në postet e kryetarëve të komunës të emëroi disa njerëz që kishin autoritet. Me këtë, domethënë kjo ishte një farë politike perfide, gjoja se po e respekton vullnetin e qytetarëve. Shaban Pollusha u zgjodh, domethënë kryetari i komunës së Vërbovcit atëherë, dhe si kryetar komune është shumë interesant që Shaban Pollusha arriti domethënë ta kesh përdor, po në fakt ta mirë përdor autoritetin dhe pushtetin e ti si kryetar komune. Kjo është provu në disa raste, a i ka pas djeni, dhe me thonë, edhe pse ka qeni caktuar prej administratës sërbe kryetar komune, a i nuk ka morë asë një veprim që do të shkon të ndesh me interesat e levizjes komtare, madja i ka pas djeni për egzistimin e qetës Azem Bejt Galicës dhe për veprimtarin e kësaj qete, ka pas informacionet sakta. Gjatë soj periude kore ishin edhe aksionet e Azembejtes, të cilat një histori njërë me emni si levizjet kaqake. Shama Pollusha ka pas një afërsit në gusht me Azembejten, jo vesh afërsit që ka lidhë në aspektin adhëtor apo komtar, po kështë edhe miqësi, ku Shama Pollusha vojzen e ti foten, e ka kështë e feju për djolin e vëllovë të Azembejtes. Mi po martesa nuk ka mujtë me ndodhë për shkak se gjatë luftës e fundit të Azembejtes në korrik 24-tës, edhe a i djoli vritet, edhe kështu vojza Shama Pollushës marrëtuat një vend tjetër. Shama Pollusha gjatë soj periudhë dhe kohure, kështë një afërsit në gusht me këto levizjet komtore ushtarake, luftarake kundër pushtusit serbo-kroato-sloven. Disa herë e ka ndihmu Azembejten me ju ik aksioneve të armikut. Pas rënjes heroike të Azembejtes, Shaban Pollusha u ndje rrezikuar dhe heqi dorë nga posti i kryetarit të komunës. Kështu u largua për një kohë në Shqipëri bashkë me shumë bashkombës të tjerë pjesëmarrës të Lëvizjes së Rezistencës Armatosur. Atje i pati rast të takohej me Ahmet Zogun të rikthyer në fronin qeverisës. Kjo është periudha kur Ahmet Zogu ishte rikthy në pushtet në Shqipëri, do më thonë pas revolucionit të qërshorit, të vitin 1924. Në vitin 1925, Shaban Pollusha shkon takuat me Ahmet Zogun dhe thjeshtë kërkesat e Shaban Pollusha, si që, në fakt, mesazhi që Shaban Pollusha e bartë Ahmet Zogu ishte një njoftim për gjendjen e vështirë që po kalonin shqiptarët në Kosovë, për dhunën dhe represionin, do më thonë, sistematik serb në trevat e banume me shqiptarë në Kosovë dhe jashtë Kosovës, pra në trevat e shqiptarën e Jugoslavi. Pra kjo ishte një farë, do më thonë, një përpjekje Shaman Pollushës me ndërgjecua me zogun se shqiptarët që iknin në Shqipëri ishin të detyruar, do më thonë, nga dhuna dhe nga terrorin, nga kërcënimi me që të humbin jetën dhe pasurin, ata iknin në Shqipëri dhe një kërkes tjetër e Shaman Pollushës ishte për mbretin zogun. Mbret nuk ishte në këtë kohë, ishte kryetar Republike, ma vëndo të bëhet mbret, po ishte kërkesa për Ahmet Zogun që ti trajtoj sa ma shumë dhe ti strehoj refugjatet përkatësisht të ikurit, disidentet që kryngritësit që iknin nga Kosova në Shqipëri. Ka qëndru disa javë apo muaj edhe në Tiranë, si mbas disa dëshmitarëve, thua që Ahmet Zogu ja ka liru një shpi, ja ka dhonë, dire sa Shama Pollusha kishte qëndru atë. Dhe më dhonë, pse Shama Boni largohet, asyjet kanë qenë për ndjeket nga pushtusi, edhe me njoftu qeverin shqiptar atje, për situatën dhe vështërsit që gjendet publi shqiptar në pjesën veriore Shqipëris, apo në Kosovë. Pas kthimit e ti në Kosovë,
Shaban Pullusha kishte mobilizuar popullin në Drenicë për të mbrojtur trojet shqiptare. Numri ushtarëve të tij ishte me mira, e që sot jeton njëri prej bashkëluftëtarëve, Hajzer Bojku, nga komuna e Vushtrisë, i cili atë botë ishte në të njëzetat. Edhe pse me më shumë se 9 dekada jetë, Bojk kujton momentet e kësaj periudhe ku luftoi për krah Shaban Pullushës. Na, unë me babën e me vlogën e madhë jom konë ushtari ti. Deri në vrasjën e Shabanit e Mehmetit e krejtë. Tani kur u vranë ata, se na kemi padiftu qëtu pak ma naltë. Me shkije e u vranë 7 shkije. 21 tënë të i përshkatuan. Tani na jemi shku kemi nejnë po lushë krejtë kohën. Se na një pasu lejmonin e danin e në bitë halës. E kemi nejtë aty të një, na të Shabani kemi nejtë si kur shvitën. E qashtu kemi numruar ata neve. Kemi nejtë asajde, kemi bon lufë, sa kemi mujtë. Rezistencë shka. Shaban Pullusha me pas sulmit të Gjermanisë në Jugosllavin, me 6 prill, ajme 9 prill e ka mbojt kuvendin e parë të Pullushës në kullën e ti këtu në Pullushë, e ka formu një sitin e por ushtarak me 1000 luftëtar, i njërë me emnin Shqipunja. Gjatësoj periudhe, forësat e drejshme Mihajlovicit, të cilit ka ndosht të shfrytëzojnë rastin edhe futen me tren vindin Mitrovicë edhe i sulmuj fshatrat e Artakullit të në Qyçavis, në pjesën nga ona e Vështërës, Fezullah Saraqi dhe luftëtarët e asojone eftojnë Shaban Pullushën e thirrin për ndihmë dhe Shaban Pullusha shkën me këtë njësitin e vetë ushtarak, ku i mbrën popullatën prej forcave çetnike, si bas dëshmitarëve dhe dokumenteve okolare të kohës, thuhet që kanë humbë vritën dikun parafërsisht 1250 çetnik. Një pjesë e madhe tyre jenë mbytë në Sitnicë, ka ikun prej luftëtarëve të Shaban Pullushës dhe anës Artakullit, mi po një pjesë jenë vrarë normal. Deri në vitin 1921, Serbia mori masat e ndryshme drastike për t'i shpërngulur shqiptarët nga trojet e tyre etnike e për t'i kolonizuar në to kolonet sërb e malazez. Deri në këtë kohë, rreth 250.000 shqiptar janë detyruar t'i braktisin trojet e tyre dhe të shpërngulen pjesa më e madhe në Turqi. E njëjta situatë ishte edhe në pazarin e ri, Plav dhe Gusi, ku ushtria sërbo-kroate slovene bëri një varg krimesh. Barën e këtyre trojeve e kishte mbi supe Aqif Blyta, që ishte ndër personat kyç në mbrojtjen e pazarit të ri. Kështu e kërkon ndihmën e shqiptarëve nga Kosova për të shpëtuar popullatën e kësaj ane. Kësaj thirrje ju përgjigj pa hezitim Shaban Pullusha me më shumë se 4500 ushtarët e tij. Kjo ishte lufta më e ndritshme e shqiptarëve për mbrojtjen e këtyre trevave. Aqif Blyta, barën kryesore të popullsisë asaj pjese të atij regjioni, barra kryesore ka qenë në supet e tij. Dhe jo rastësisht Aqif Blyta në vitin 1921 del në ballë të popullsisë kësaj treve. Dhe fillon të bëj organizimin, sepse duke e njohur politikën serbomadhe, duke e njohur shumë mirë planet për shpërnguljen, shfarosjen e shqiptarve, aje ka ditë se shfarë mund të ndodhë gjatë luftës e dytë botërore. Duke po rezikon më të matë që për i kanoset kësaj pjese, sepse nëse dëpërtonin forcët qetnike të ushtrisë atër të regullt të mbretërisë Jugoslave, atër do të kupoti tërë Sanxhaku. Dhe kërkon ndihmën e gjitha trejove shqiptare dhe pa hezitim, pra, sepse ai ka pas ndikim, është njoft në tërë teritorin e Kosovës, ju kanë bashkuar forcat vullnetare nga Kosova, të prira nga komandanti Shaban Pullusha, dërsa nga pjesa e rrafshit Tugazinit dhe rrugoves nga Sak Fazlia, Mollazek, Birdyna e të tjerë, nga Shala e Bajgores, po ashtu, Bajazit Bëlletini dhe me shpejtësi të madhe arrin të depërtojnë forcat të depërtojnë në për Kolashin dhe është e njoftër lufta e Kolashinit ku pa ndonjë vështërsi
ata kanë arritur të depërtojnë dhe arrinë pasarin e arritja e trupave dhe të kosovarëve në pazarin e ri janë prit me duar trokite të mëdha, me knasin më të mëdha, sepse kanë ditë që ai popull do të shpëtoj. Dhe këtu zhvillohen tri betejë shumë të rëndësishme, tri sulme të çetnikëve, por asnjëherë nuk kanë arritur ta marrin qytetin e pazarit të ri. A që blyta, pasi që forca çetnike kaloi në atë pjesë anej, e fton Shampollujën në përmes të zokët ti Amedocit, Shampollujën shkën me një pjesë të totorve, në atë ku juve Shamboni, po ka pos edhe rajon e tjera të Kosovës, kanë organizu në brujte në nëjë pazarit nga forca çetnike, Shampollujën shkën me një sitën e vetë, ka rrit me e pështu popolotën për masakrave të mërshmi që i kanë organizu atje, çetnikt, edhe Shamboni të popolota dhe sot ka një respekt të madh nga pasardhësit aty në njerëzve të cilët kanë pështu nga lufta e Shampollujës, të cilën e kanë mbrojt në i pazorin një jenicën e dyso fshatra dhe qytetet asoj one. Veprimtaria e tij është e njohur, sidomos në përballimin në luftën e Novi Pazarit, në përballim edhe të Sanxhokut, në përballimin e gru e sulmeve çetnike, sulmeve të njësive çetnike të Droža Mihajlovićit, të cilat kishin mësyr, domethënë, Kosovën, se pas fillimit të luftës ju e dini që një krah, domethënë, një krah i nacionalizmit serb në krye me Droža Mihajlovićin dhe Milan Nedićin kishin kriju njësite, si me thonë, paramilitare çetnike, cilat synonin, do me thonë, me shfrydzu situatën kur vendi ishte përfshin luft dhe me pushtu teritorit Kosovës, po ndoshta edhe jo me pushtu, po ma shumë me bo krime, me bo masakra, dhe në atë kohu kriju një front në Novi Pazar që të penguhet deportimi këtyre njësiteve çetnike. Gjatë qëndrimit në pazarin e ri, Shampollujën informuat sakt për vrasësin e Isa Bëletinit, që ishte Nikola Gjilasi dhe vendos të organizoj atentat ndaj tij. Shampollujën vendos që me mor hakun e Isa Bëletinit edhe organizan atentaten kundër Nikola Gjilasit. Nikola Gjilasin këtë periudhë kohore në 41-ën, ishte duke qëndru me punë zyrtare që ka organizu shteti Jugoslav në Skënderaj, edhe a i dërgën dy luftëtarë, dhe vetë të cilët shfoqen dhe vullnetarë ata për me kryu atentaten. Njoni ka qenë me emrin Rifat Dalkuzi nga fshati Rezol dhe tjetëri Demir Ngocati nga fshati Murin. Vinë e kryjnë atentatin edhe me këtë rast e morën hakun e Isa Bëletinit, që i bjen organizimin e këtij atentati kundër Nikola Gjilasit ka bërë Shampollujën, mirë po atentatin e kanë kryjtë ata dy djem trima dhe luftëtarë nga fshati Rezol dhe Murin. Shampollujën e gjem të përfshir edhe në pajtimin e gjaqeve dhe ishte kryetar i Islihatit në atë kohë për zonën e Drenicës. Qëllimi i tij ishte që t'i pajtoj shqiptarët dhe të bëheshin bashkë në luftën e madhe që kishin përpara. Në përballjet e drejtpërdrejta me forca çetnike, ran heroikisht shumë burra të Drenicës, Shales, Llapit dhe Dugagjinit. Shampollujën në këto momente vendimtare ishte në krye të forcave të Drenicës, në mbrojtje të fshatrave të Artakollit e të Qiqavicës. Me nismën e disa krerve të Drenicës, u mbajt kuvendi i Pollujës. Po pas në dhunës masakrave që kishtë ndodhë në teritorin i Drenicës, po edhe në rajonet të tjera të Kosovës, mbohet një takim në mes Shampollujës dhe forcave partizane, Fadil Hoxhës, Miladin Popovicit, Ali Shukris e tjerë që ka qenë në onën e komunistav, në Skënderaj me datën 12 janar, edhe gjatë ditës, kur ka qenë organizimi i këti takimi, prej mëngjesit, deri në mbrëmje, Shampollujën në brigjet e lumit Drenica, Projkeq, që ka lënë për fshatin Laush, Skënderaj, Klin, janë gjetë dikon parafërsisht 170 trupa dvron, të cilet në gjatë natës i kanë vrarë dhe ditën i kanë hudhë në lëmë. Pjesa me modhë i në bytë me orë të avta, me që kanë me këmes, me kozë, me tjerë, ku ka posë rostë për shambull edhe në Skënderaj, edhe në Dranas, në kotën e Sipër, kanë shumë muzikë, në kotën pështë, kanë bo masakrat vrasin me njërë matë mërshme, muzika mësë mund dëgju britë matë të njërzve. Edhe Shampollujën, disa për aty në Kufu, më vimë bërë i qëtë para ndërtesës të kuvendit,
komunës Skënderajt, ku i tregon Fadilit se çfarë është masakra që kanë ndodhur nga forcat partizane. Fadili munduhet me mbrojt veten dhe lëvizjen e vet, duke thënë i kanë bë çetnik. Edhe ata njerëz që janë vrarë i kanë pas durte për lynë me gjak. Shampolluxha, njëri prej aty në Kufu, më ka qenë një djalë 12 vjeçar, dhe thotë mirë fort, nëse kanë qenë këta të tjerë, i kanë pas durte për lynë me gjak, po çka ky 12 vjeçar i kanë ka vrarë. Domethënë, kjo ka qenë aja masakra të mdhoja që kanë shtyr Shampolluxhën dhe përkrasë të tina, me organizu luftën kundër pushtimit jugoslavë komunist. Shaban Pullusha ishte bërë komandanti një brigade të cilës ishin bashkuar shumë vullnetar nga të gjitha trevat. Duke parë këtë rritje, autoritetet partizane jugoslave e shihnin si rrezik për planet e tyre rreth pastrimit etnik. Me 16 janar 1925, në kullën e tij në Pullush, bëhet kuvendi i dytë, pasi më herët në Skënderaj ishin dakorduar që t'ju bashkoheshin brigadës së Shaban Haxhis dhe të nisnin rrugën për Srem. A ishte pajtuar në parim me këtë ide, por kishte planet e tjera. Ata shkuan deri në Podujev për të takuar me popullatën atje dhe të bëheshin bashk kundër armikut. Në fillim, jemi kohë 12.000 vjetë, kur jemi kry për i Podujeve. Po, kur kemi arë ka, liftuam, jo, ka pasë tri valoj, ka pasë shumë, se i kënë haku të tënë, e të një pak më është një mëndë që ka la blak, bojmë diçka për ja. E, kur jemi shkuën në Skënderaj që pithën të ashtë në servis, jemi shkuën, a kanë rëthekua brigadat. Krejtë pijën, pijët qepë që verëm. Ku ishë një mashinë, këtë në tja bëjshin dy. Edhe hi mrena. Kur jemi hi, po thonë me shku për Podujev, mas Gjermoni. Po edhe njënë, jo ku pja pëllëset zhjot i sytëla, shkani fa në bunorë, u koni bunorë atë, ato që kom po me sy, fletë këqyrni që ka ka, shpja Mehmet Gradis i shkon pëllet burgos, të i mytë, një e lezë ma gjupi, aj, sa mu i keme mytë. E mirë po, e vendësën, jam si mas Gjermoni, shku më derin për djevë, aty majtën qëllim, thanë me shku, Shaboni Rahmeti po shpjeti, ju tha, barektarit tha ushë, unë e po thëmë po, po shkujmë. Po ti ko që të thuj ju, se shkau me pre, me gri këtu në vazni të unë, na me shku ju, edhe u këthujmë. Kur jemi këthujmë, jemi orën pa bimëfës. Ju nalë më në majtë qëllim që metu masuje i që metit pesudit. U dalë Fadili në ka gjuhë me një bretë mëllë që kupshin havo pëllumat, si kur e raketa. Ka gjuhë, po ka gjuhë, na e se me kanë gjuhë në atë popull 12.000 vjetë, aty i shku gjohë ku kishe si kur ujtë, po nuk ka gjuhë me vërë. Shaban Pullusha pranoj që të njësej për Srem, me disa garancione që ju dhanë, por në sapo unis brigada në lëvizjen e saj në drejtim të kufive, domethënë me Serbinë ka drejtimi llapit, pra sapo kaloi Prishtinën, u pasë disa njësite të oznes ose të shërbimeve sekrete partizane, po e përcillin nga onash, levizjen e brigadës dhe po, dhe kjo ishte një farë paralajmërimi se diçka e mirë nuk po përgatitej për brigadën. Përveç kësaj, Shaboni t'i erdhën njoftime se në Drenicë, në këtë kohë pikrisht kur brigada levizin nga Drenica në drejtim të Serbisë për të shku në frontin e Sremit, fillun disa krime, dhe me thonë fillun njerës të mereshin nga shpijat, të mbytëshin mjërën ma mizore, të hudëshin e lumin Drenica, bëhet fjallë për dimrin e vitit 20, fundi 24-ës, fillimit 25-ës, dhe kur lufta ishte në mbarim, po kur po kryeshin disa spastrime, dhe me thonë, të nga una e forca partizano qetnike, dhe Shaban Pullusha, kur i mori këto lajme, i verifikoj ato, dhe me thonë, doli para luftetarëve të vend dhe i pyti, a duhet të shkojmë për Srem, apo duhet ndalmi që të mbrojmë troje tona, sepse vëllezrit tonë po vriten. Dhe natyrisht, vendimin e mori ma shumë, dhe me thonë, e morën luftetarët e Shaban Pullusha, se vetë Shaban Pullusha, dhe a ju këthy në Drenicë.
Kështu pra ata shpallën luftë kundër Jugosllavisë komuniste. Kalimi nga Shala në Drenicë ishte një prej sfidave më të mëdha të këtyre luftëtarëve. Kjo është ura e pestovës, e cila në luftën e Shapulluzhës ishte pika më e rrezikshmja, pika më e zjartë për të me kaluë prej Shale me dalë në Drenicë. Organizimi i kalimit prej Shale me dalë në Drenicë i vetmi ishte kjo pikë ura e pestovës, cilën e ka përgatit organizimin Mehmet Gradica me Shapulluzhë. Mehmet Gradica përgatiti e formoi projektin që mbi 1000 luftorë të Shapulluzhës të kalojnë në përkitur dhe në rreshtim për gjasht. Ura ishte në rruj të ushtarëve jugoslavë në atë kohë, në 400 ures nga 2-300 ushtarë. Gjithqysh kanë pas me dalë ose me vdekë. Formimi i rreshtimit për gjasht ishte për qëllim që dy në onën e djathë, rreni i parë dhe i dyti, të sulmojnë, rreni i parë me automata, rreni i dytë vetëm bomba. Ashtu në onën e majtë, rreni i parë me automata, rreni i dytë vetëm me bomba. Dy rreshtat e mesëm kanë pas sot mujnë më shpet mi kalu rrugën dhe me dalë në onën e kundër të urës. Mehmet Gradica tha që unë i pari do të shkoj drejt në urë dhe të sulmoj. Pa kërësit automati jam, nuk bën me gjujtë. Nga 20 e ma shumë vetë, në onën e majtë edhe në djathë, kanë shku zhogës në përbërë me pastovat jargonave, si thujnë, nuk i kanë hetue. Mehmet Gradica, djali Shapulluzhës Tofa edhe Tahir Topila kanë ardhë drejt në urë. Me svullbin e partë të tyne kanë fillu në onën e majtë dhe të djathë dhe me urdhën e Shapulluzhës për para kanë ardhë mbi urë, kanë kalu rrugën dhe shumë do të thotë luftorë të Jugoslavisë i kanë vrar, i kanë zhduk, gjithë ato kaluan rrugën, u plagu djali Shapulluzhës, një ka vdekë dhe 2-3 në plagu, tjerë gjithë kanë dalë ashtu si duhet, si ka hije, disa do të thotë luftorëve më të mirë të asaj kohë. Këtu nur kur jemi or, i shkon roja e fort dhe çashtu bëhet. Deri një i vran, tënt. U plagu tafa i shabon, që aty u plagu në urë. Rizak më nga sela u vra, mi disurë, e gjuën nuj, nuj e kanë gjuë, të ëndë. Unë e të pa me sytë mi, e kafën e gjuën, s'ke qeko qënë, ku të me qu, shka u qëfar armazimi ka pas, qëfar forca ka pas, e me thopë për i kështit në midi së rashe, u konë pa mujtëne, po, dollum Çiçavisa nena. Pas kthimit nga Shola, ai vendoset në fshatin Bezhenic, aty zhvilluhet një betejë kundër forcave të Mol Sadikut, i cili ka qenë partizan, ku në formacionet e tij ushtarake ka pas shumicën i ka pas shqiptar, po edhe serb, edhe gjatë betejës së Bezhenicit, sipas dëshmitarëve nga ona e polës armike vriten ofër 100 ushtar, Shapulluzha prej Bezhenicit ka lënë në tri kullën e logjën e dvoranëve, ato rrëthuhet nga forcat partizane apo komuniste, ku luftën e ka thënë shpëtar Brejoviqi, ai ka qenë i plagosur në kombë dhe sa ka qenë gjallë, komën e ka pasur invalid gjatë kësaj betaje. Forcat komuniste e kuptojnë në cilin kull është Shapulluzha nëpërmes një rrume, kanë marrë, kanë dhënë letër një rrume, edhe shkon ja jep letrën, qëllimi u kon me e kuptuar në cilin kull është vendosur Shapulluzha. Letra ka qenë me udhëzu Shapulluzha ose nuk mundet me dalë gjallë. Shapulluzha ja kthen përgjigjen që na gjallë nuk dorëzohemi, edhe fillon lufta atë, ata pasi e kuptojnë nëpërmes asaj rrume me Shapulluzha në cilin kull ndodhet, fillon sulmi me trupa, edhe gjatë granatimit trena, muri edhe trenat e kullës i kanë ndrohë mbi trup edhe kanë thynë korris. Djali Shapulluzhës Ramadoni ka arrit me tërhik
trupin, me vendosë në koli, për mu largu për vijes frontit, përgjithsia tash, pas e shabalusha plagosë të tran, me met gradica prej edhe trupit ja ka këput komen, përgjithsia ka lën në tere Gjebgjili. Brigada e Drenicës u gjetë në një pozicion, u gjetë e vetmuar në këtë luft, në kundërsoj luftuan brigadat, jo vetëm brigadat partizane që ishin në Kosovë, po edhe nga Macedonia, erdhen brigada partizane, edhe nga Molizi, edhe nga Serbia, madje edhe nga Shqipëria. Do në thonë, gjitha brigadat partizane fillun me i luftu luftetarët në Drenic me thjesht pretekstin se ata po luftonin për të mbrojt forcë, për të mbrojt fashizmin. Gjo që nuk ishte fore e vërtet, thash po krejt kjo ishte një kurth, një loj e thjesht nacionalizve serb të veshur me petkun komunist dhe partizan për ta eliminu këtë forcë që ishte numerikisht e madhe, kishte deri në 6000 luftëtor, e që domethënë të gjithë ishin për mbrojtjen e interesave kombëtare të shqiptarëve të Kosovës. Shaban Pullusha vdes në këtë betejë dhe siç ishte lënë amanet që trupi i tij të mos bie në duar të armikut, atë e vendosin në lumin Drenica, në vendin e njohur si Bresil, ku pas 6 javëve nxirret dhe varroset. Me 3 qershorë 1993, presidenti i sokoshëm i Republikës së Shqipërisë, Sali Berisha, dekoroi adetarin Shaban Pullusha me urdhërin për veprimtari patriotike të klasit të parë. Dhe në vitin 2009 është dekoruar me medaljen Hero i Kosovës nga ish presidenti Fatmir Sejdiu. Edhe pse Shaban Pullusha humbi jetën në luftën kundër armikut, ai deri në frymën e fundit luftoi kundër gjenocidit ndaj shqiptarëve. Deri në episodin e ardhshëm, mirëmbrëmje.